Le t'jedhim një sy forcave të fshehura psikologjike që, pa e kuptuar, formosojnë vendimet tona dhe shpesh na çojnë në rezultate krejt të papritura. Gjatë kësaj analize, do të shohim se si disa nga idetë tona më të zakonshme për aftësinë, fatin dhe suksesin mund të mos jenë dhe aq të sakta. Kjo është pyetja që na mundon të gjithëve, apo jo? Shpesh mendojmë se njerëzit inteligjent marrin vendime po aq inteligjente, dhe që këto vendime çojnë në rezultate të parashikueshme. Por realiteti është pak më ndryshe. Edhe vendimet më të menduara mirë mund të pengohen nga diçka më e thellë, diçka psikologjike. Pra, hajde të zbulojmë pse nuk jemi gjithmonë ato qenjet aq racionale sa mendojmë se jemi. Mirë, udhëtimi ynë nis pikërisht brenda mendjes. Për të përballuar botën kaq komplekse përreth, truri ynë përdor disa shkurtore mendore, të njohura si heuristika, thjesht për të qenë më efikas. Mund t'i mendoni si rregulla të përgjithshme. Dhe këto shkurtore janë fantastike për vendimet e përditshme, por ato mund na çojnë edhe në gabime sistematike në gjykim, sidomos kur përballemi me pasiguri. Daniel Kahneman e shpjegon këtë me dy sisteme mendimi. Sistemi 1 është ai shpejti, intuitivi, emocionali, mendimi instinktiv, ndërsa sistemi 2 është i ngadalt, analitik dhe kërkon përpjekje të ndërgjegjshme. E ku qëndron problemi? Ne mbështetemi tepër te sistemi 1 dhe pikërisht ai është burimi shumë paragjykimeve tona, shpesh pa e kuptuar fare. Për ta ilustruar këtë, le të marrim një shembull klasik nga bota e sportit. Imagjinoni një lojtar basketbolli që shënon 3 kosha radhazi. Të gjithë, përfshirë edhe vetë lojtarin, mendojnë se ai ka dorën e nxehtë, se është në flak dhe ka më shumë gjasa të shënoj prap. Duket si një moment i veçantë, një kulm aftësie. Po ja ku qëndron e vërteta befasuese. Kur shikon të dhënat, këto seri të nxehta ndodhen pothuajse aq shpesh sa do të prisin nga rastësia e pastër. Si të hidhni një monedhë. Çështja është se truri ynë është i programuar të shohë modele dhe të krijojë histori edhe aty ku ka vetëm rastësi. Ne shohim një model dhe menjëherë shpikim një shkak. Ka dorën e nxehtë. Dhe ky impuls për të gjetur modele e shtrembron realitetin në shumë mënyra. Për shembull, heuristika e disponueshmërisë na bën të kemi frikë nga rrëzimet e avioneve, sepse janë ngjarje dramatike dhe të gjalla në kujtesë, ndërkohë që statistikisht ngarja e makinës është shumë herë më rrezikshme. Ose paragjykimi i konfirmimit, ku kërkojmë në mënyrë aktive informacion që mbështet atë që tashmë besojmë, duke e mbyllur veten në një dhomë jehone. Këto nuk janë gabime të rralla, janë thjesht pjesë e mënyrës se si funksionon mendja jonë. Tani le të kalojmë nga paragjykimet tona të brendshme te bota e jashtme, aty ku përballemi me rastësinë. Këtu hyn në lojë Nassim Nicholas Taleb, i cili argumenton se ne e nënvlerësojmë në mënyrë dramatike rolin që luan fati në jetën tonë, veçanërisht në fusha kaq komplekse si tregjet financiare dhe biznesi. Teza qendrore e Talebit është goxha provokuese. Ai thotë se suksesi i moderuar mund të jetë rezultati i aftësisë dhe punës pa lodhur, por suksesi ekstrem, ai suksesi që del jashtë çdo norme, shpesh është më shumë rezultati i fatit se sa jemi gati ta pranojmë. Siç thot ai, është shumë e vështirë të dallosh një budolla me fat nga një gjeni i vërtet. Dhe kjo na çon direkt te një nga paragjykimet më të fuqishëm, paragjykimi i mbijetesës. Çfarë bëjmë ne? Shikojmë fituesit, studiojmë zakonet e tyre dhe supozojmë se pikërisht ato zakone shkaktuan suksesin. Por, ne injorojmë plotësisht numrin e pafund të njerëzve që bën të njëjtat gjëra dhe dështuan. Për shembull, të gjithë i dëgjojmë historitë e atyre pak sipërmarrësve të famshëm që lanë kolegjin dhe u bën miliarder. Këto janë historitë që shohim, ato që mbijetuan. Por ajo që nuk shohim është varreza e padushme miliona të tjerëve që gjithashtu e lanë shkollën dhe nuk ja dolën kurrë. Duke u fokusuar vetëm te fituesit, ne marrim një pamje tërësisht të shtrembëruar të rrezikut dhe të gjasave për sukses. Kjo na bën të mendojmë se rrugët e rrezikshme janë shumë të sigurta nga sa janë në të vërtetë. Pra çfarë ndodh kur mendjet tona, tashmë të paragjykuara, përballen me humbje në një botë plot me rastësi? Këtu gjërat bëhen personale. Emocionet marrin kontrollin dhe pasojat shpesh janë katastrofike. Këtu shohim konceptin e Kahnemanit për aversin ndaj humbjes. E thënë thjesht, dhimbja e humbjes së një shumë parash ndihet afërsisht 2 herë më fuqishëm se sa kënaqësia e fitimit të së njëjtës shumë. Kjo asimetri e fuqishme emocionale na shtyn të marrim vendime thellësisht irracionale vetëm e vetëm për të shmangur dhimbjen e një humbjeje. Dhe kjo është ideja qendrore e Jim Bolt. Humbjet nuk janë thjesht ngjarje financiare, ato janë ngjarje psikologjike. Egoja dhe krenaria jon përfshihen totalisht.
E kthejmë në një betejë personale, ku nevoja për të pasur të drejtë bëhet më e rëndësishme se vendimi racional për të minimizuar dëmin. Dhe kjo nuk është thjesht teori as pak. Përveç Jim Paul, kostoja e këtyre gabimeve psikologjike ishte plot $1.6 milion. Pse? Sepse ai nuk kishte një plan të paracaktuar për të menaxhuar humbjet. Ai la egon dhe emocionet ta çonin drejt rënimit financiar. Paul përshkrua një rrugë shumë të zakonshme drejt katastrofës. Fillon me një sukses të hershëm, shpesh me fat, që ndërton një vetbesim të tepruar, të rrezikshëm. Pastaj egoja lidhet me një vendim duke e bërë atë personal. Kur gjërat fillojnë të shkojnë keq, nuk ka asnjë plan daljeje. Dhe në fund, gabimet e sjelljes, ai rreziku i krijuar, siç e quan ai, e përkeqëson një problem fillimisht të menaxhueshëm dhe e kthen atë në një katastrofë. Në rregull, tani le të ndryshojmë pak fokusin, nga vendimarrja jonë te mënyra se si i keq interpretojmë performancat e të tjerëve. Këtu na ndihmon Phil Rosenzweig me konceptin që ai e quan efekti aureol. Ja se si funksionon. Kur një kompani ka performancë të lartë, ne i atribuojmë çdo gjë pozitive. Lideri është vizionar, strategjia është brillante, kultura është e fortë. Kjo është aureola. Por, kur performanca e po asaj kompanie bie, ne i kthejmë mbrapsht gjykimet tona. Papritur, i njëjti lider bëhet arrogant dhe strategjia e gabuar, edhe pse ndoshta fare pak ka ndryshuar në të vërtetë brenda kompanisë. Dhe rreziku këtu është shumë i madh. Ne krijojmë histori të thjeshta, por shpesh të rreme, rreth suksesit. Kjo na çon të ndjekim modat e menaxhimit, të kopjojmë praktikat më të mira nga kompanitë e suksesshme, pa e kuptuar që suksesi i tyre mund të ketë ardhur thjesht nga fati, nga konteksti i tregut, apo faktorë të tjerë që nuk mund të kopjohen. Pra, pasi kemi parë të gjitha këto kurthe mendore, si mund të lundrojmë më mirë në këtë botë kaq të pasigurt? Duke kuptuar paragjykimet tona, rolin e rastësisë dhe iluzionet që krijojmë, ne mund të pajisemi me një grup të ri mjetesh mendore, mjete për të marrë vendime më të mira, më të forta. E gjitha përmbledhet këtu. Kultivoni përulësin intelektuale, sidomos pas një fitoreje. Mbështetuni te procesi dhe të dhënat, jo vetëm te instinkti. Përdorni plane të paracaktuara për të menaxhuar emocionet, sidomos kur gjërat shkojnë keq. Përqëndrohuni në kontrollin e humbjeve, jo vetëm në ndjekjen e fitimeve. Dhe më rëndësishmja, jeni skeptik ndaj historive të thjeshta dhe pranoni rolin e madh që luan fatin në gjithçka. Dhe kjo na lë me një pyetje të fundit për të reflektuar. Nëse pranojmë se suksesi nuk është tërësisht aftësi, dhe se dështimi nuk është tërësisht gabim, si ndryshon kjo mënyrën se si vlerësojmë arritjet, si mësojmë nga gabimet dhe si gjykojmë vendimet tona dhe të tjerëve? Ndoshta kjo na shtyn të përqendrohemi më shumë te cilësia e procesit dhe jo thjesht jemi të obsesionuar me rezultatin përfundimtar.